Përshëndetje të gjithëve, ka marrë me shumë qef të heri fillimin e videove. Ka kaluar një periudhë shumë e gjatë që ne nuk kemi parë bashkë, dhe nuk kam bërë as postime, as video. Dhe për mbi një muaj e gjysmë përpara se të filloj, nuk kisha bas palestër. Vera ka qenë intensive, le të themi, mund të flas gjithë ditën për një mirë arsye se pse nuk kam bërë stërvitje kryesisht prej angazhimeve në televizion. Por ja kur i kthyem sërish për të gjithë ata që mendonin se nuk do vinte këtë ditë që do bëni prap video. I'm not fucking leaving. Shpresoj të keni patur një verë sa më të paharrueshme, sa më të bukur, sa më emocionuese, dhe tani është momenti të rikthehemi prapë rutinës dhe regjimit tonë të fortë. Bëni subscribe, mos harroni të bëni videos një like nëse do ju pëlqej, dhe do futemi në temë pa humbur shumë kohë. Sot do flasim për si të rikthehesh në stërvitje pas një periudhe të gjatë pushimi. Gjëja e parë që duhet bëjmë është peshohemi për të parë se sa ka ndryshuar trupi jonë, vetëm sa kemi humbur nga progresi që kemi arritur më parë, dhe të shohim se kush është pika jonë fillestare në lidhje me peshën trupore. Kam peshoren këtu, megjithatë unë nuk do peshon tani sepse është diku te mesi i ditës edhe më ka ndryshuar pesha prej ushqimit që kam rënë, por mund t'ju tregoj ama këtu janë datat dhe kalorazhet. Unë kam ngritur deri në datën 1, e kam bërë gati punën këtu dhe do të plotësoj vendet. Kam diku te 6 ditë që jam duke mbajtur regjimin dhe kjo është pesha e sotme apo pesha fillestare që është 73.3 kg, që është e tmerrshme, domethënë duke patur parasysh që pesha ime më e mirë ka qenë diku te 80-81 në mars. Kjo është një katastrofë, domethënë kam humbur diku te 7 kg gjatë verës, që është. Tani do fokusohemi se si ta rimarrim të gjitha. Hapi tjetër është një tregusi fizik, kështu që kjo është ajo që do bëjmë tani. Ok, kështu që tani do shohim se si duket trupi, do bëjmë një video fillestare apo foto apo çfarë doni, kështu që kujdes nga pamjet, janë pak grafike, megjithatë kjo është pika zero, le të themi, pika më e keqe e gjithë këtyre viteve të fundit. Situata fillestare. Tani nga këtu vetëm mirë mund bëhet, nuk mund të shkojë më keq se kaq. Kështu që do shihim videon tjetër, hapi tjetër apo hapi i radhës. Gjëja tjetër që duhet bëjmë është marrim metrin dhe të bëjmë matje. Domethënë nuk mjafton vetëm ana vizuale dhe peshorja, duhet bëjmë edhe matje perimetrale, për shembull matjen e krahut, matjen e barkut. Po t'ju tregoj gjitha këto tani se si ti bëni edhe ju. Kemi metrin dhe gjithashtu merrni një lapse dhe një letër për të shënuar matjet tuaja. Për të matur shpatullat të parat, shënoni metrin mbrapa. Dhe shesë sa është 114 në këtë rast. Dhe kjo është matja dhe perimetri i shpatullave. Vazhdojmë matjen e krahut. Do ta bëjmë një rast të mbledhur, domethënë një biceps të kontraktuar apo të mbledhur plotësisht. A ti tregojmë numrat apo ti mbajmë sekret? Kjo duhet të jetë surprizë në këtë moment, kështu që 5 capa janë 13, kështu që është diku te 37. Gjithashtu do ju rekomandoja të bëni edhe një matje tjetër që është i krahut të pakontraktuar në gjendje qetësie. Do ishte një rast i tillë. Gjithashtu një matje tjetër e rëndësishme që të gjithë ju intereson ta dinë është matja e pjesës të barkut. Tani ka disa gjëra që duhet të kesh parasysh për këtë. A e matë të kontraktuar apo e matë të lëshuar? Unë zakonisht bëj dy matje që të jenë brenda, njërin në pikën më të madhe të kontraktimit, jo të mbledhur, domethënë jo të bësh vakum, thjesht kontraktuar abdominalet dhe bën matjen, që në këtë rast është 75.5. Dhe gjithashtu një rast tjetër ku je thjesht duke ndetur normal, jo duke nxjerr barkun përpara, po thjesht në një gjendje qetësie, le të themi. Dhe në këtë rast për mua është 80. Te kofsha, do rekomandoj të bëni një matje këtu në pjesën që është më formuar apo në pjesën ku është më trash këmba. Dhe gjithashtu një matje tjetër pak më poshtë këtu ku është kjo që quhet si tear drop apo këtu ku mblidhet pjesët dhe anatomia e quadricepsit bashkë. Duhet bëni edhe këtu një matje, sepse të dyja këto pjesë janë ato që do të ndryshojnë në vazhdim. Gjithashtu mund të bëni matje të tjera, matje të pulpave, matje të parakrave, por këto që ju tregova fillestarët janë edhe ato që janë pak më të komplikuara dhe më të rëndësishme për të parë ndryshimin tuaj. Pra pasi kemi peshën, gjithashtu kemi videot ose fotot, dhe gjithashtu kemi matjet fillestare,
Na kam mbetur vetëm të fillojmë stërvitjen për të ndryshuar të gjitha këto bashkë. Pas kaq shumë kohësh ka disa ndryshime që kanë ndodhur në trup. Brenda 2 javëve të para është bie volumi i oksigjenit në gjak, bie aftësia kardiovaskulare shumë dhe sasia dhe volumi i gjakut që zemra pompon. Bie edhe niveli i energjisë që ka trupi për të punuar. Gjithashtu i duhen diku te 1 muaj për të humbur forcën. Për masë muskulare është pak më vështirë llogaritet se për sa kohë humbet, por unë do të thoja që me humbjen e glikogjenit humbet edhe një pjesë e madhe e masës ujore, duke patur parasysh që 1 gram glikogjen tërheq diku te 3 ml ujë. Kështu që nëse humbis 1 kg shumë shpejt në fillim, një pjesë e konsiderueshme është uji. E gjitha kjo ndodh sepse mungon stresori, pra mungon ai stresi dhe ngarkesa që jepen palestrat me ushtrime të trupit dhe në këtë rast preferon ta djeg muskulaturën dhe gjithë ingredientet e tjera që e përbëjnë atë. Gjithashtu të bie metabolizmi, nëse të duheshin le të themi 2000 kalori për të mbajtur peshën që ke, tani të duhen më pak sepse të ndryshon kompozimi i trupit, të bie muskulatura dhe me siguri të shtohet edhe masa diamore nëse ti mban të njëjtin volum dhe sasi të ngrënit, duke qenë se nuk ke më të njëjtat nevoja kalorike. Nga ana tjetër, për të rikthyer, do të rekomandoja që të mbajë një frekuencë të lartë, gjithashtu një intensitet dhe volum të ulët, pra bëj më tepër herë të njëjtin muskul, por bëj më pak ushtrime dhe përsëritje për të. Do të rekomendoj një ndarje si për shembull biceps, gjoks, deltoidin anterior, kuadricepsin dhe muskujt e barkut, pra pjesa përpara, ndërsa ditën tjetër pjesën brapa, tricepsin, shpinën, hamstringun, trapezin dhe pulpat. Pra ke një workout A dhe një workout B dhe i ciklon këto. Bën A B, ndoshta një ditë pushim nëse ke shumë dhimbje, pastaj prap A B dhe nga njëra seancë në tjetrën, pra nga A-ja në A dhe nga B-ja në B, je duke rritur pak intensitetin, je duke rritur pak volumin. Do të rekomendoja që në fillim ta nisësh me 50% të ngarkesës që bëjmë përpara, pra nëse bëje me 100 kg squat, tani të bësh me 50 dhe nga seanca në seancë të arritësh derisa të jesh i aftë të kalosh një program tjetër ku ke një frekuencë pak më të ulët dhe një balancë më të mirë midis intensitetit të ngarkesës që merr dhe volumit, pra sasisë seteve dhe ushtrimeve që bën. Në fillim sigurisht do të dridhen krahët, do të dridhen këmbët sepse e ka humbur trupi atë aftësinë për të koordinuar aq mirë, me siguri do kesh një mungesë forte dhe performanse për arsyet që ne diskutuam pak më sipër dhe gjithashtu gjëja që me siguri do kesh janë dhimbjet muskulare. Kështu që sigurohu që intensiteti është i ulët dhe nuk mbi ngarkohesh, nuk çon veten deri në limite në mënyrë që të mos kesh aq shumë dhimbje. Ama disa gjëra që duhet të kemi parasysh është që trupi pason një rritje shumë të shpejtë. Kjo sepse rimer ato rezervat e glikogjenit që ka patur, rifiton rezistencën shumë shpejt dhe gjithashtu shton atë masën ujore, kështu që në fillim me siguri do shtosh edhe peshë shumë shpejt. Nuk je duke u shëndosur, nuk je duke vënë dhjam, nuk je duke vënë as muskul, por thjesht trupi po rikarikohet dhe furnizohet me glikogjen dhe ujë. Gjithashtu forca të vjen shumë shpejt. Nëpër muskulaturë ka disa gjëra që quhen mikronuklei, të cilat trupi i ka krijuar tashmë, ka një memori muskulare përpara dhe në momentin që rifillon stërvitjen, rifillon të vendosen ato në punë, vendosen ato rrugët neurale në punë dhe rifiton forcën shumë shpejt. Gjithashtu kardioja të rritet shumë shpejt, pra ajo memoria muskulare është një nga gjërat më të mira që mund të kesh dhe mund të themi që unë për veten time që kam diku te 6 javë që nuk bëj stërvitje, mendoj që do më duhet po aq kohë për të rikthyer në formën time më të mirë, por për këtë do presim dhe të shohim në videot në vazhdim.